Da samo što smo
a posição do Sacola, capo juitado e modo, já que estavam prisioneiro. Nada a ser, da ser, outros são os nossos candidatos, com conquista de campanha ou pesado, da temos os nossos salários na tome e da temos os seus salários que os falam por isso, da temos a própria programa da Namúria. Ja se još jednom najsrednije zahvaljujem svima vama koji ste nas podržali 3. novembra i čvrsto obećavam da svaki glas gdje ste nas zadužili da ćemo u granicama naših mogućnosti opravdati taj glas. A sada pozivam gradonačelnika, profesora, doktora Ramadana Mujuk, koji će nam se obratiti i predstaviti nam program kako i na koji način ćemo mi iz koalicije LAKA koji ćemo biti u vlasti sa njima rukovoditi općinom Prizren. I nderuar kryeministër i Republikës së Kosovës Zotria Shqiptaçi, i nderuar ministër i Justicës të jashtme profesor doktor Ilir Hoxhe, i nderuar zëvendës ministër, i nderuar kryetar i grupit parlamentar Zotria Den Rebosi, ndërruar deputete Duda Bana, ndërruar deputet rekrutar në koalicion, në koalicion nga Kazëpri Rasim, Kostra, do të pofë sërca, shri prisutnima, esh raskote, në avam, zarshën skupu, poste, veoma intenzivne predizborne kampanje za drugi krug 1. decembra 13. godine kada ćemo zabrati zajedno predsjednika opštine za iduća 4 godina za 4-godišnji mandat. Eto, zajedno smo bili više od mjesec dana, zajedno smo razgovarali o našoj budućnosti, o razvoju privrednom naše opštine, za razvoj naše prosvete, zdravstva, naše omladine i svih razvoja svih svojega našeg društva. Ja sam veoma zadovoljan vašim razgovaranjem, raspoloženjem za i dalje uzvršenje naše zdrave koalicije. Nemojte se začuditi jer smo i u dvogodišnjem i četvrogodišnjem mandatu bili smo zajedno, jesmo zajedno i bit ćemo zajedno uvijek. Jer zajedno živimo. Ja se ponosim što je naša opština i naše Kosovo multietnička opština i multietnička država. To je gospodo veliko bogatstvo za razvoj svih stanovnika naše države koji su priznavali radnost, a to
fel μας. Περισσέμ, λέστε πίτι σαν Αλπάνσκι, είναι σαν Τούρσκι, είναι σαν Κουσίνσκι. Περισσέμ, μας δεν πληρά, είναι τα σύνουστα δωρήτα προηγήνε. Ουνιάμω. Θα είστε ζαμάραν για να σκοσίβαν τα πρόβλημα τη σέντρα καώς κοστε ήδη καώ η ούγε νόκο της υπήνωμανη προσπάθεστε ο Ινστιτούσιου Άσονια κοσίβοντας τα πρόβλημα βοηθάζετε τα εμπάρσατε σαν ваше представника за етничко читане наше яке коалиције клас за председника Овчине гласа ћете број 99. Нас гласани броја 99 гласа ћете за ваше породице, за вашу децу, за све Бошњаке, за будућност Бошњака у нашој заједници. Драги присутни, ја сам пуно убеђен да ће ово бити последно заедничко гласање. Имат ћете прилику да гласате за ваше представнике, ваше општине, Решајске општине. И на крају, драги присутни, позивам вас да у недељу 1. Decembra na vječe dođete svi na Šatrnavu da proslavimo jaku našu pobjedu. Рамаре,
più tempo il mio, c'è sonte io ne messo in tuoi, ne cantor, te probasca, te struor, da quali giorni va cat, per ușoptem electorale, per ce Prizrenu, orice vinti gradonacelii grajana, u gradu Prizrenu, i gradonacelii, i za Albance, i za Bošnjake, i za Turke, i za Albance, i za sve ostale zemljice koje žive u gradu Prizrenu. Dakle, jedno štori se Bošku, prv Prizreni Merit, prv Prizreni Nebrobljak, Përpizreni në të përbashke, të kulturës, të tolerancës, të harmonisë, përpizreni multietnik, për Kosovën multietnike. Kosova është adreu i qitë qytetarëve të saj. Përpizreni e të ndinja e të gjithve, e të adreu i të gjithë qytetarëve, atalime etnike. Naša pobjeda će biti zajedno sa vama i to će biti zajedna zajednička pobjeda i mi ćemo zajedno sa vama nastaviti da radimo i Prizren i Kosovo kao multietničko, multikulturno i multireligijsko društvo. Grad Prizren će biti majka svih ovih odnosa i nastavit će tim putem i u buduće. Tenderuar e Pradeshu, falemendesh shumë për këtë dakt, të përbashkët, falemendesh shumë i nërvali në dojë në rësën të mirë. U të ndërën vetër në dy qeshtë një të rëndësish pesante. E pa, me fitore dhe kretore të madamuja, edhe unë si kryministri Kosovës në një në mpjedit e arshkët e qeverisë Republikës e Kosovës, do të marrë në mendim për vendin e Reshanit komun. Ja ću noćas da vam obećam dvije stvari ovdje kao premijer Kosova u slučaju pobjede doktora Ramadana Mulje. Prva jeste da će na narednoj sjednici vlade Kosova biti doneta odluka o formiranju opštine Rečane u Župskom regionu. Prandaj, ju të gjithë qytetarë të ndëruar që jetoni në qytetin e Prizrenit, në Zhrup, në Podgorë. Të dijeni, dini dhe votoni të gjithë. Votoni për kryetarin Ramadan Muja. Kryetari Muja është i cilëve, edhe i pedagogës, edhe i babatit edhe i trejtë tjerëve. Natyrisht, edhe ju e njeni edhe këtu në kandidatin e Ramadan Mujës. Po, po, njëti. Sëpse, a i ka qenë edhe majrët kërëtarë. Por, ju e të njësfarë qenë i këni pasur në ato. Këni qenë e diskriminuar së kështarë. Dakle, ka druga stvar jeste da vas pozovem još jednom da izađete masovno i da glasate za predsjednika budućeg, dakle, gradonačelnika grada Prizrena, profesora dr. Ramadana Muju, jer vi dobro znate, pošto je vam i do sada bio predsjednik opštine Prizren, kako ste prošli u njegovom mandatu, a kako ste prošli u mandatu njegovih prethodnika kada ste bili praktično diskriminirani. Jefitorni kryetore Ramadan Muja, s'ko me kumë që me ikrete kryetore Ramadan Muja dhe të të bëja, kini me kohë edhe ju, koalicioni Maka, dhe ato vetë të ndëruar dhe të kërituar. Sa po kjedom kresnika Ramadan Muje, ne që biti pobjeda samo PDK-a, Demokratske partije Kosova, nego që to biti i pobjeda koalicije Maka i svih drugih nevečinskih opcija u gradu Prizrenu i drugih građana Prizrena. Dhe dyta që dhe të tëja. Ditë me parë, disa një majerët, e të gjuat ju se si erë dhe
Ne të cëndimi të enorme identitetin tonë kombëtar, duke qenë shqiptar, bosnjak, turk dhe të tjerë. Vi znate da je prije nekoliko dana došao jedan čovjek iz Stupnice kod Podujeva i rekao nešto ovdje u Prizrenu da će Prizren biti samo albanski grad i gdje je grad postali. Vi znate ko je to rekao, rekao je čovjek koji je visoki funkcioner u Vlada Pravo. Ne të cilë jemi patria, të cilë e dua vendin tonë, e dua Prizrenin, e dua Kosovën. Të cilë jemi patria, edhe Shqiptar, edhe Bosnjak, edhe Turc, edhe të tjerë. Svi mi, i Albanci, i Bošnjanci, i Turci, smo patrioti. I svi volimo i Kosovo kao državu, i svi volimo i grad Prizren kao naš zajednički grad. Prizreni është i cilve, i Shqiptarve, i Bošnjarve, i Turcve, i Koranve, i Romve, i Dečilve, dhe njëmë i mirë dhe krena. Da znate još jednom da je Prizren svih građana koji u njemu žive, i Albanaca, i Bošnjaka, i Turaka, i Gorana, i Roma, i svi. I vi se osjećajte ponosni što ste pripadnici grada Prizrena i što ste takvi kakvi jeste. Naturisht se ju kini pritur të sotit. Dhe as miku i sa me amitit e që rekluziju nuk i kërkoj farje as bashkjakve, as tërgjve. Për atë deklerat raciste. Nekoliko predostupnih dana za drugu rundu izbora i prijatelj Sadik Hamidija Ekrem Krojeziju, aktuelni kandidat iz Prodaka za gradonačelnika, nije našao za shodno da potraži izvinjenje ni od Bošnjaka, ni od Turaka za izjavu svoga kolege koja je upravo rasistična. Ne jedite sigurno, se një deklaratit tim e bashkëmëtorit më në kusht dhe zrekluzion nuk i ponder as shqiptarve, as shtetit Kosovës e as kujtë. Da znate dobro da sërati zekëm akruzioa ne rade dobro i ne rade na čas ni grada Prizrena, a ni Kosova, a ni za Albance na Kosovu. Podobno za to, Kosova dhe Prizreni janë Adleu dhe venditja jonë. Aja që ka thonë bashkëtori në kusht e që rekluzion nuk do të ndohë kur. Ne do tjetojmë pashë, do tjetojmë mirë, do tjetojmë në bashkëtet e do të kërëm NATO dhe bashkëtet në një. A të njëma hodë e që është dojë qëmë, da ono që me reko saradnik, bliski saradnik Ekrema Krojeziua, gospodin Hamidi, neće nikada izaći na scenu, jer vam mi obećavamo da će Prizren, odnosno da će Kosovo biti multietničko i multikulturno i tako će ostati za uvijek. Dobro svatite što je pitanje. Kur baš u tori maj kušće se rekluzili zoni sa me Hamidi, to će as Bošnjak, as Turš, do mundje to je Prizren. Kume është po Bošnja? Zanqak, Bosne, Prizreni, Zvendini, edhe Bošnjarme, edhe Shqiptarme, edhe Koranme, edhe Turqme. Ja za ovom mjesta pitam, ako je izjava Sadri Hamidija, kako je rekao da je Prizren sam albanski, odakle će ići Bošnjaci, hoće li u Sanđaku, u Bosni ili negdje drugde? Ali ovo nikada se neće dogoditi i Bošnjaci i Turci će ostati ovdje. Dakle, si kriminister Kosovës, si kriminalni partiz demokratikët Kosovës, distancojem hapur dhe publikisht si politik shtetërore ndaj deklarimeve të tila raciste të zyrtarit të lartë të lidhës demokratikë.
aktualni TNC-en Kruzilu. I to mi ste primili, da? Da kao premijer Kosova, kao državnik na Kosovu, se distanciram od izjave bliskog saradnika Efema Kruzilu, gospodina Hamitija, i da je javno osudim ovdje ispred vas. Excelent Cruzeiro, nu tu la toate care vreau te montuie. Ai tot mort tu, e mi în juriu în su, e mi în cărcuvare publică. Efem Cruzeiro ne trebuie da traji glasove od vas, ne potrebuie da izaže ovdje ispred vas, da vas pogleda u oči i da zatraži od vas izvinjenje zbog jedne takve izjave. Vădai, ne vom cred. Se o vedo de vizie, de iubi de mori pritor de miri, cât pasătore tuoi, de cât împrădeșo, drogă bună, iunies de arsimi, de șchențes, de bunes, de cultures, plini, student, cred cu cetător, de comunitate poșnia, de coaliziune la ca, ius băi, Fanale, pe tine, ne mângeți, ora șta, dimi dhe votoni, votoni për njeriu tuă, votoni për njeriu e Prizreni, votoni për njeriu e mirë, për mëtare e mirë, për pashtorën tim të ngusht, për njeriu e mëtë, e shpirti tuaj, për mëtare, Ramadan, Muja për numërin 99 dhe nara misje e testojnë të djenën në shaterran e gjithë Shqiptar, Bosnia, Turs, Ashkari, Bora dhe gjithë më shkuar për Prizreni, Europian, për Prizreni të Matites, për Prizreni, qytetin tonë të ndëruar. Urime, suksese, punë të mbarë, e fitore,